Mirë mbroma të ndërruar, të lishikuës, janë i drejtë për së drejti në emisionin Klan Debat në televizionin Klan Macedoni. Gjadit e së nesër me lider i Bashkimi Demokratik për Integrim Ali Ahmeti pritë që të finalizojnë një nga marveshjet me të cilët kjo parti politike do të garojnë në zgjedit të arshme parlamentare. Mirë po se cilët do jetë ajo parti politike pritë që të shijet gjadit e së nesër me, në ndërko e vazhdojnë debatët se kush do të jetë në bartësit e listës për deputet Në zjedhjet arshme parlamentare, ka filluar si që duket si para kohë e fushata para zjedhore edhe për zjedhjet presidenciale, mirë po edhe për ato parlamentare. Për të diskutuar e situatës politika në vend, sonde në studio kemi Kresnik Bekteshi. Mirë dhe mirë sërë Zotri Bekteshi. Mirë dhe faleminderit për tesë. Falimderit, Zotri Bekteshi, po e filloj ma të që bëni, bëri shumë bujko në fundit edhe ato deklarata të deklarata e cila u dha ditë më parë pikërisht nga ju pra ju sfidu partit politike me idejnë që ata partit politike të cilët do të humbin zjedjet e ardhshme, këta të qoftë presidenciale ose parlamentare, të shkojnë ose të marim pushim. Si është atër si ju duk në fakt kjo idej, për ju pjesë kështu atër, ishte idej juaja apo e Bashkimi Demokratik për Integrim? Në mënyra se si ju prezentu është idej imja personale, por edhe Bashkimi Demokratik për Integrim në të këpunë ka dëshmuar të është përfajsues ident, në veçan i shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të për është dhe konstanta e cila mban stabilitetin e vendit duke u bazuar në shtyllat kryesore të interesit nacional të Macedonisë Veriut, si që është integrimin në bashkimin e Europian, përmbyllja antarësimit e NATO dhe kështu me radhë dhe kemi theksuar disa herë, edhe nga eksponent tjerë Bashkimi Demokratik për Integrim, se do të ketë edhe vija të kuqe sa i përket koalicionimeve të mundshme dhe partitë politike shqiptare në veçanti nuk duhet të bëhen vazal dhe të bëhen mjet e interesave të ndryshme të partive të cilët nuk e kanë për qëllim kryesor integrimin e vendin bashkimin e Evropian dhe votimin e ndryshimeve kushtetuse, por jo vetëm, duke marë parasysh që shqiptarët si etni janë të dytët në Republikën e Maqenisë së Veriut sa i përket numrit dhe duke bazuar edhe në parimet kryesore të marrëveshjes së ohrit, pra edhe në modelit të badenterit, kryesisht fryma e cila del nga ajo marveshje është që të mosket majorizim nga komuniteti mëj matë në këtë rast të Maqedonas, dhe parimi i fituës me fituës duhet të vazhdoj, përshka këse nuk jemi në rrethanat e vitit 2016. Po mire, e prisët ju këta marvesje? Nuk jemi në rrethanat e vitit 2016, përshka këse atëhere edhe nga organizatat me renomen dërkomtare, pra di është se që ka flitë për Republikën e Macedonisë së veriutë, tashmë duhet të, të fokusohemi në ndryshimet kushtetuse dhe të gjë blokojmë integrimin e Maqedonisë së veljutë në rrugën e saj drejtë bashkimit e Evropian. Se për kërë të uh kuzitës -huh. shqiptare, doa që fëzoj rastin pikspari të njëftoj të gjithë tjuhetare që ne si BDI, edhe unë personalisht si eksponenti BDI-së, nuk i ikim nga debatet në balafatim të ideve, në balafatim të propozimeve të cilat do dalim dhe të gare dhe mzjede, që është në të mzjede presidenciale dhe parlamentare, dhe mos frikohen që të ballafaqohen drejt për drejt me eksponentët e e BDI-s, pranojn ftesat në çdo studio televizive ku ato do të dëshirojnë, duke përfshirë edhe në televizionin tuaj për shkak se mendoj dhe jam i bind që qytetarët kanë nevojë që drejt për drejt të njoftohen me ato se çka përfaqësojmë si grupime të ndryshme politike mm -hmm. dhe të çka do të jenë ofertat konkrete për kohën që do të vijë. Uh, atër për hirtë opinionit në kishim uh, ju drituan partive opozitare, mirë po ata nuk e pa antarësishme që sonte të, të jenë në këtë debatë, debatë drejt për drejt për të diskutuar jo vetëm për rreth ide suaj, mirë po edhe shumë që shtjetë të tjera. Shpresojnë që në javët dhe në emisionet të tjera, dhera për opozitën shqiptare është e hapur dhe shpresojnë që të jem pies e këti emisioni. Zoti Bekteshi ta konkretizojnë pak më shumë këtë ideen që partit politike të cilë do t'i humbi zjedhjet të mos merën me politikë ashtë diskutuar tani mua në bashkimin demokratik për integrim kjo ide e juaja dhe qëfar thonë nga BDI, përshkak se pati reagimet të tjera dhe nga opozita do të ndalim edhe aty. Nuk kam dëgjuar uh, propozime konkrete nga ana e opozitas dhe ide së cilën edhe ashtë. Po, pat propozim. Opozita shqiptare doli me ide në që BDI letan zirë noterin... Unë bëjë thirje publike uh -huh kryetarëve të partive të cilët e përbojnë koalicionin e ashtu tjua e tërë vlen, po. vlen përshka këse janë derivatet bashkimit demokratik për integrim, një pjesë e konsiderushme e tyre, apo mbi 75% e 5% të njëtave parti janë të dalur nga, nga bëdhije, për qështje të interesave personale, unë i njojë edhe personalisht, që mësë pak ku të deklarohen se nëse unë bëjmë zjedhjet, nuk bëjmë përpjekjen asë më të vogër, që të jenë pjesë e skenarit të vëmërë dhe pëmënesë, uh -huh. skenarit cilim vetëm se ka dalë në publik dhe diskutohet mbrenda për mbrenda organeve dhe të vëmërosë dhe partive të ndryshme që të ripë për sërisim në 2006, ku humë si në blokën shqiptare, pra u bë pjesë e kjeverizë dhe edhim atë periudh disa mujore se si vendi shkojmë brapa dhe nuk bërja pa për, për para, po ata nuk e kanë atë guzimë që ta bëjnë, shpresoj që do ta bëjnë dhe Bashkimi Demokratik për Integrim me siguri që është e gatshme të pranojë që nëse i humbzgjedhjet nuk ka edhe pse të diskutojë për ndonjë qeveri eventuale në të Po, mirë po nga fronti opozitar vlen, ata më janë shumë të bindur se në zgjedhjet e arshme parlamentare do të jenë fituosit e atyre zgjedhjeve, mirë po edhe ata ju sfiduan juve. Dolen me deklaratën që BDI leta gjej noterin dhe ne do të nëshkruajnë pikërisht këtë idetët që në ju e thatë. Nuk ka nevoj BDI atë -ja gjej noter, shka këtë sajë është qështje minore, BDI a -ja fjallën që e e publike edhe e mbanë, dhe pra të është dëshmume, uhum. për se nga, e se gjithë shka nga përcaktimet programore i ka realizuar, me cilat ka garuar në zjedhje dhe fundit ishte edhe qështja e krye ministrit të, të parë shqiptarë, me programën e ashme, me siguri që kjojetarët të vetë do të avërsojnë se kush i imban përëntimet të cilat të i realizon. Zotëri Ahmeti Njetë si liderët të thuajse të njëndër të vetëmit në, në rajoni, cili qdo përëntim e mbanë, unë nuk mbaj men dukush për këtyre kryetarve të partive Fogla, të fogda të kenë mbaj në do një prentim cilin e kanë dhënë para votuesve, duke përfshirë ato në nivel lokal, apo në nivel qëndor, përshkak se përthuaj se më shumë se 80% e po të njëjtëve kanë qenë pjesë dhe e pushtetit qëndror, dhe për momentin janë pjesë e pushtetit lokal. E pikërisht për këta, Zotri Bekteshi, që po të them hipotetikisht, Qfar nëse BDI i humbë zgjetjet, atëher kush du të mbaj për gjithësi? Po, nuk meremi me qështje hipotetike, për shkak se është dëshmuarës që BDI nuk ka gjasa që ti humbë zgjetjet. Zotëri Akmeti ka fituar gjithë ciklë zgjethor, po thua e se për 20 vite me rathë, dhe në këto zgjetje binë do t'i fituar edhe zgjetjet presidenciale dhe zgjetjet parlamentare, nëse ndodhë hipotetikisht, mm -hmm. me siguri që organet e partijës do t'i në papat dhe vendimet të eduhura në bazë të vullnetit të antarësisë të Bashkimit Demokratik për Integrim, e cila numëron mbi 35000 antarë, të cilët janë aktiv pothuajse për çdo ngjarje apo për çdo vendim të cilën duhet të marrin në organet të partijake dhe qytetarët atë çështje e dinë dhe do të shohim në 8 maj se sa i thellë do të jetë rezultati në favor të Bashkimit Demokratik për Integrim sepse sa i përket të çështjes së fituesit, më them se qytetarët janë përcaktuar për BDI-n të jetë fitues edhe zë. Jeni i bindur do bethar, të thënë në fitoren tuaj. E dëshmojnë edhe sondazhet, anketimet e, ndryshme, është çështja se fitoria sa e thellë do të jetë në 8 maj, edhe në 24 aprill me siguri në zgjedhjet presidenciale. Po, do flasim më pas edhe për kandidaturat edhe për listat e kështu me radhë. Mirë po, këtë sfidon tuaj, Zotri Bekteshi e pranoj edhe vëmërodë për mëneja. Mirë po, Zotri Mickovski thot që uh, ju pretendoni, pikërisht ju, Kresnik Bekteshi, pretendon që të azavëncoj Zotrin Ali Ameti, përshkak se pas zgjedhjive presidenciale dhe atyre parlamentare, Zotri Ali Ameti do të tërhiqet nga politika dhe ju pretendoni që të azavënconi vendin e ti. Zotri Mickovski e dinë po për çështje elektorale mm -hmm. ndoshta edhe bën spinë të tilla që zotri Ali Ahmeti apo lideri i në Republikën e Maqedonisë së Veriut Ali Ahmeti është i pazavendësueshëm. Do të thonë nuk përgatitet zotri Ahmeti që të tërhiqet nga politika, ato zotri që thot zoti Mickovski. Është i pazavendësueshëm. Jo vetëm në Republikën e Maqedonisë së Veriut, por zotri Ali Ahmeti ka impakt të edhe në politikë bërje regionale dhe është i paz avensueshëm deri në përfundimin e proceseve strategikët të Republikës e Së Mektonisë Sëveriut, por edhe të Balkanit përrendimor në, në përgjësi. Në më thënë nuk në basë pak kjo ide, e, e, Zotit Mitzkovski. Edhe pse ka nuk pranuar sfidon, përsh... në më thënë a i thot hapur që pranuj sfidon të uaj. A i në tjetë dëshirë shumë e madhe. Edhe pse vëmoroja shjetë si pretendente e, për të fituar këto zgjedhjet të aqma. Në në tjetë e madhe, Zotit për shkak se si qi, ka quar në penzionim të shumë kretarë partishë Macedonase në të kaluarem, edhe shqiptare, zotri Ahmeti, ndoshta nga friga e madhe se mund të aqo edhe zotri mm -hmm. Mitzkoskin për atë dhe bën spinet të tjilë. Po, po Por, për dalim prej... Po, në e në nuk jemi të plësujmë dëshira, në e në si BDI dhe zotri Ahmeti është që të realizohi premtimet të cilët i e para qëjetarve. E për dalim nga opozita shqiptare vlenë edhe nga opozita më e madhe në vend vëmërodë në mënyrë më sportive këtë rast e kam harë Zotri Kovacevski. Bile, a i identu, për identu, a i thotë se nëse hump ekipa, a duhet që të gjithë futbolistet në këtë rast të, të rhiqanë? Nëse hump ekipa, mund të bëhen edhe zavënsime dhe të kthejtë rezultati, për mundet të tërhiqet të edhe në dënjë nga futbolistet cilët mm -hmm. nuk është dëshmuar në fushën e blertë dhe të zavënsuat me, me të tjerë por ajo është që është që e së si... Do më thalë, nuk ishte, nuk e ka marru atë që serios e ide e Zotri Kovacevski, apo si ju duke? Po është që që e personale e Zotri Kovacevski dhe organeve të lidhje social-demokrate, dhe mm. ata jo në partijë autonome dhe organet i marrin në njëra autonome. Jo rastësisht jemi ndalur më shumë, zotri Bekteshi, pikërisht në këto ide tuaj, për shkak se bëri johon të madhe në opinion, sa që reaguan edhe disa intelektual në vend, të i profesoresha Mirjana Najqevska, e cila thot, po e citoj atër deklaratën e saj, që thot demokracinë demokracin doni që të zavendsoni me regullat e bandave të rrugëve. Pra, si pasaj, ka procedurat të definuara në kushtetut dhe ligjet të cilat po për e përcaktojnë pikërish këtë gjë. Që partijake përsaktojnë me statutet e partijisë dhe jo me kushtetutë dhe me, me ligje, sa e përket ndryshimeve të mundshme mrenda partijake dhe vendimeve të cilat i marrin partijit të ndryshme, që është kushtetutës dhe ligjeve përsaktojnë në përbërjen qeveritare dhe procedurat të cilat duhet të, të ndikjen pas zyrtarizimit të, të rezultateve zjedhore nga na e Komisioni Kjendrore Zjedhore. Zotri Bekteshi atër do të kalem në tek një qështjet tjetër, ashtu si që përmenda edhe në hyrje të emisioni, gjadit të sënesër me lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim, Zotri Ali Ahmeti, ka paralejmë pikërisht në mes ditë se do të ho finalizoj një marveshi se me cilën parti politike do të shkojnë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Në të disa informacionave, jo zyrtare, po e themi diri më tani, A bojt fjalë për partin Lëvizja Popullit të Zotit Skender Rëgjepi, apo do të finalizohen edhe marveshjet të tjera, si që janë ajo e Ariani Togës, e Zia Dinselës, me me ndufaqin e kështu me rathë. Qëfar pritë të, të ndofë nësë? Organet e bashkimit demokratik për integrim e kanë autorizuar liderin Ahmeti që të zhvilloj negociatat me gjithë partit politike të cilët të qprejnë interes që ti në frontit evropian, por jo vetë në partit politike mm -hmm politike të cilët edhe zyrtarisht janë të regjistruara në regjistrin e qendrorë, këtu mund përshien edhe organizata jo qeveritare, grupet interesit të ndryshme, të cilët për saktimin e tyre kanë një sa më të shpejt vendit në bashkimin e Evropian, por edhe ndajnë të njëtat vlera me ato të bashkimit të Evropian, dhe mund të konfirmoj që nga sonte që nesër do të filloj zyrtarizimi i krijimit të frontit të Evropian, evropianë, me levizim popullit të zotëria Skendere Gjepit të, të njërë si uh -huh. zejdi, dhe pasaj do të pasojnë edhe zyrtarizimet të tjera, me të gjithë ato grupime që ofshin politike apo të organizatave e qeveritare të cilët do të bashkojnë të fronti i cilët do të thikjen nga lideri Ali Ahmeti dhe Bashkimit Demokratik për integrim këtë rast. Do me thonë, nesër finalizohet marveshja në shkrua, ose në shkrua marveshja vetëm me Zeydin, ndërka që jeni afer marveshjove me Zijadin Selën, me Ariani Thodzhon dhe Zotin Thaq? Me siguri që po, por jo vetëm me ato cilët i theksuat të ju, bisedohet edhe me alancën për shqiptarët, të zjetin selës, por, për, uh -huh. edhe me partijin demokratike shqiptare, me partinë e zotëri Arjanit Hoxhës, me organizatët të ndryshme, por edhe me parti politike të cilët nuk kanë dalë për momentin në opinion dhe do t'jenë si në do një lojë mënyre një farë surprize për frontin e mathë të Evropianit cili do të kryohet nga zotëri Ali Ahmeti, me të vetë me që sa më shpejt të gjblokohen pra edhe pjesa e ndryshimeve kushtetuese dhe tapet rruga e lirë për fillimin e hapjes së kapituleve të ndryshme në Bashkimin Evropian për shkak se më zyrtarisht janë hapur edhe negociatat. Mirë po, e keni më vështirë që të mërë një veshta ose të dakordoheni me partinë e Zjadin Seles për shkak së pas ndarjes në dy fraksionën të kësaj partije, vetë lideri kësaj partije zoti Zjadin Sela doli në qëndrimi që aleance për shqiptarët të në zgjedi të ardshme të majtë 2024 do të garoj e vetme vet pra në këto zgjedi. Lideri Ahmeti e ka theksuar disa herë që për bashkimin demokratik për integrim është me rëndësi qëlimi, programi dhe realizimi i shtyllave kryesore nga ku duhet të drejtojët Republika e Macedonisë së veriut dhe cili është kërkesa, por edhe pishmërit e qyetarve. Janë minore, qështjet e numrave, qështja e rangimit në për lista zjedhore, por me siguri që më më rëndësishme është përcaktimi dhe synimi i përbashkët të cilin në do të kemi të gjithë për të realizuar këtë ide, mund të them, uh -huh. shekullore të shqiptarve dhe gjithë qëtëtare cilë të jetojnë në, në Macedonin e Veriut. Po, mirë pa mund të ka gjasa që të dështoj koalicioni malancën për shqiptarët edhe ato vetëm për shkak të numrave, për shkak se ju referohem disa Në faktat të që flitë, ndo sta në opinion, ose në mënyrë zyrtare që... Unë mund të për qëndrimin e bashkimit demokratik për integrim. Po për qëndrimin e bashkimit demokratik për integrim, jemi për nuk e pojo. Qëndrimin e demokratik për integrim është që rënditja, listat nuk janë me interes atë shumë të madhë, sa që është përcaktimi jonë, synimi jonë mm -hmm. dhe përmbushja e asajtë të cilën e presin kjojtare e Republikës Macedonisë së Veriut. Po, mirë po ju thoni, Zotri Bekteshi, që duan fronte Europian, mirë po nga të që thuhet në opinion është se nuk është se doni të jep një shumë Aleancës për Shqiptarët. Dhe a mund të jetë pikërisht kjo arsyeja që të përishet kjo koalicja? Kjo ishte ideja. Po, nuk besoj që mund të jetë arsyeja për shkak se Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Zotri Ali Ahmeti janë në zemërgjerë në të mm -hmm. qështje dhe atë kemi dëshmuar edhe në të kaluarën, se nuk janë pozicionet më më rëndësi për BDI-në. Êshtë misioni të cilin e ka lideri Ahmeti edhe bashkimi demokratik për integrim. Ajo vlen edhe mbrenda për mbrenda BDI-s, e me siguri vlen edhe për partnerët të cilët mund të kemi. Po mirë, me që, me që thoni atër se nuk është as pak më rëndësi që është i ahisë se qëfar do jepë se bashkimi demokratik për integrim dhe zotë Ahmeti është shumë zemërgjër. Atër mund të na thoni pak për opinioni se qëfar ju keni ofruar? tash efeksovë, e theksova... Me e thatë se është të negociatori. E në fillim, mm -hmm. nga organet partijake është i autorizuar Zotria Ali Ahmeti që të zhvilloj negociatat me të gjithë partneret e mundshëm. Cili do tjetë epilogu me siguri që që nga nesër do fillojmë edhe mbrenda për mbrenda BDI-së ta diskutojmë për shkak se ka të bëjmë me një partisa për të formuare cila është Lëvizja Populi por në BDI ideja në njëra se si menagjon, si organizon strukturat partijake, zotëri Ahmeti, nuk venohen asë njën në diskutim, por vetëm se fillon puna për realizimin e atyre idejave, për të pasur një rezultat sa më të mirë zgjedhor, kje pas taj atë rezultat zgjedhor të mund të të në përfitim të kjojetarve dhe realizim të programeve të cilët dhe, dhe dakordojmë me gjitho partner të mund shëmë me cilë të të garojmë së bashkë në zhje dhe tashme. Pra, do një të thoni që këto informacione më zyrtare do të jebë vetëm zotri uh, Ahmeti dhe ju nuk mund të na jebë je një asgjë, për dhe njësa është arritur një marveshje e cila pritët që të finalizohet nesër me zotin Zedi, do me thonë që i ka fluar diçka dhe zotin Zedi e ka pranuar dhe ju nuk doni një që uh, të aponi publike për opinioni. Apo jo? Po, nuk do tishtë logike po? që të kemi njarje nesër, do të marri pjesë lideri Ahmetin, me siguri edhe Zotëri Recepi, nëse ne që nga sonte do t'japim detajet të mm -hmm. marveshës. Po me zotri, po me por me marveshja, marveshja, uh -huh. marveshja do t'jetë në interes të kjojetarve pispari, por edhe në interes të partive politike të cilët do të bojnë pjesë të asaj marveshje. Po, mund të na jepë një detaja të lidhur me marveshën uh, mat, në bastë informacionëve që kemi, po e them në informacionë jo zyrtare, po i referohem, Uh, thuaj se është arritur dhe kam baruar edhe marbesha me partim demokratike shqiptare. As këtu nuk mund të na jep një as një... Nuk kam informacione që thuaj se janë është janë uh, uh -huh. e konkretizuar marveshja me partinë demokratike shqiptare, e di se bëjnë negociata me partinë demokratike shqiptare, me alancën për shqiptarët të, të uthequr nga zotri Sela me partinë zotri Arjeni Hoxhës dhe me parti e, tjera, por detajet nuk mund të shpalosim nështë prej këti momenti, për shkak se duhet edhe disa qështje të dakorsohen, por me siguri që kë atër kur bëhet koalicionimi edhe i mathë, duhet të mirën parasyshe edhe idet, propozimet edhe të partnerve me të cilet më vetëm se jemi dakorduar. Dere kur jeni, zotë i bekteshi me listat për deputet? Po, Formalisht... Jam bërë kalkulimet... Formalisht, me sa jam informuar, duhet në 2 prillë që dër pril, zon, të dërzonë. Me 4 prillë, duhet të jetë... është, po, a fatin fundit. Paraprakisht, me siguri që të bëhen konsultimet finale në kuadrë të kryesiz dhe këshillit përgjishën të BDI-së. Zotëri Ahmeti më vetëm se i bën të gjitha para pregaditjet, sa i përket konsultimeve të cilat i zhvillonaj me degët, në degët e ndryshme, dhe besoj që para 2 prillit do të kemi listat të cilat do të propozohen nga bdi a por edhe nga partnerët ta. Uh, mirë po në bastë të informacionove jo zyrtare, zotëri Bekteshi, thuhet që vetë se kanë filluar pak në Ku ka më shumë pak nësit, nuk, në në cilën zonë? Ka, nuk ka asë një loj pak në qësit, saj përket listave të cilat uh -huh. për momentin përpilohen në kuadrët bashkimin demokratik për integrim, është e kunder ta, ka? se sa më shumë që afroan zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare, angazhimi, mobilizimi strukturave të, të BDI-s, po thuaj se për gjithë do ditë rritet dhe nuk janë më rëndësi emrat të cilët do t'jenë në lista, është me rëndësi që të fitojë frymat të cilën e përfajson BDI-a dhe lideri saj zëtri Ali Ahmeti. Mirë po, zëtër Bekteshi, për të diskutuar për pak këtë qështjën e listave, bartësve listave e kështu më ratë, si, si doja dinja te në njësin e gjashtë zjedhore, ku dijet që vlenë, opozita vlenë në këto njësi është shumë e fort përshka këse ka komunën e Gostivarit, Zotri Arben Taravari, nga në tjetër Zotri Kasami është në komunën e Tetovës. Si do arrejni që të korë fitore, ashtu si që thoni ju, pikërisht në njësi nëmër gjasht zjedore? Se për këtë komunës e Gostivarit dhe komunës e Tetovës, unë mendoj së është përparsi për bashkinin demokratik për integrim, mm -hmm. Përse dhe, për parësi ku të dy politike tan, i kanë fituar së tjeti? Dhe, dhe partnere të tanë të cilët dhe të jenë pjese koalicionit, duke marë parasysh menagjimin e putë njëjtave, gjatë periudës kur edhe Zotri Taravari dhe Zotri Kasami kanë menagjua me komunën e të tos. Para mendoni, ndoni, Zotri Taravari garon për president dhe deklarohet që nuk është interesuar që të uh -huh. bëhet presidenti i, i shtetit, pra para prakisht u tregon qëjetarve se është një çështje e paarritshme, por ka hyr ngar vetëm e vetëm për të dëmtuar pra një proces i cili ka filluar nga ana e Bashkimit Demokratik për Integrim nga viti 2009 këndej. Dhe se përke zutrit Kasami garon si bartës liste, me sa e di unë e kanë zyrtarizuar në njësin zjedhore nëmër 6, duke e ditur, që si pas ligjeve në Republikën e Maqedonisë së veriut, nëse pranohet dhe tyra e deputetit nga kretar aktuali komunës, duhet në basës 6 muaj të kete zjedet të parakoshme lokale, edhe njëherë kretarët e komunës e të tëtavës të vendosen para kutive të votimit dhe duke marë parasysh edhe kodin elektoral në një periuth prej dikur rrëth 4 muajsh nuk mund të realizohet asë një farlloj projekti. Kjo është në dëmë të kretarët e komun të tohës, përshka kësa ato presin që të realizohet programa me cilën në Zotri Kasami i ka fituar zjedit e fundit uh, të lokale. Qytetarët e të, të dhe dhe në fakt Levizia Besa frigohet se musi humë zgjevje dhe jo rastës sësish do jetë bartës liste, liste Zotri Bilal Kasami? Dhe pas taj të, të tërhiqet? Unë nuk besoj që ato frigohen. Ata në sigur se të ti humë bitë zgjedit. Jo, ato në fond të kondër të një antërbindur se do i fitojnë. Ta është për ti shpëtuar karierën individit, në këtë rast uh, kretarit Levizis uh, besa, a i pra për vetën e vetë të shef dy opcione. Ose deputet, ose kretar i komunës në vend se t'i api mundësi dikujt tjetëri t'ja të përfajtsoj në kuvend të vizjen në besa. Ju të fa rezultatit? Ato janë qështë që atyre, nuk isha dashur që t'i komentoj shumë. Do më së me... miri e din se kush i merë seriosisht garat, kush i merë seriosisht përcaktimet programore dhe i realizon po të njëtat dhe ato të cilët të bëjnë përpjekje për të kryuar huti mes qëjetarve, duke i dhe mundësi vetëm vetës për të ruajtur kultu qëtë të tyre. Qëfar rezultati për isë një pikër ishtë në një e gjashtë të zgjëdhore? Aty është të besoj gara është me nëzet, e përmenda? Në përshë as pak e nëzet, përshka se bashkimin demokratik për integrim dhëtë jetë fitues absolut, së bashku me siguri edhe me partneret e tjertë Edhe në njësi 6 gjashtë Edhe në njësi në gjashtë edhe në pestën, edhe në njësi në parë, edhe në të dytën, edhe në të tretën njësi gjithore në kuadrë të njësive vëzgjithore. Po sa deputetat herë pretendoni që i Vetë të i merë? Vetëm bashkimi demokratik për integrim, si pas sondajëve i ka 17 apo 18 deputet. Pa partnerët e koalicionit. Pa partnerët e koalicionit, për momentin që flasim prej nesër do fillojnë mm. anketime të reja, duke mm -hmm. i matur edhe kontributin e partnerëve të koalicionë. Këni bërë sondajë më së shpejti nga që i thoni këto numra? Për shkak të shum... më të shpet, shpet, për se më herët kishtë pretendime 5 mbëdhije, të këshumera? Shumë shpejt, shumë shpejt, për thuaj se gjdoj avë bashkimin demokrati për integrim ka sondajë, për po ka qasi edhe në sondajë të opozitës, për shkak se kam filluar të, të, edhe, të uh -huh. japin në informacione, e, duke marë parasysh që nuk u konvenuin rezultatet të të cilët të... Për të fara ludonit e kopozita? Po edhe sondajët e opozitës, në zjerën bashkimin demokratik për integrim, fitues absolut, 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 edhe nëse karon vetëm në, në zjerët e 8 majtë, mos flasim për zotri Bjar Osmanin, një cili ka pëthuaj se dy përkraja më të madhe se zotri Taravari në zjedhjet presidenciale dhe duke u bazuar në sondazhe të ndryshme shumë afër që të kalojë në rundin e dytë dhe tash me rritjen e, e potencial potencialit të të BDI-s unë mendoj që do të jemi diku rreth 20 deputetë të Frontit Evropian ka shi numrit një shifor po të cilin do obozit... të ketë. Po, zotë Bekteshi, atë matematika ndoshta ai nuk janë shumë pak në qoftë se ju shkonin në një koalicion të përbashkët edhe me Aliancën për shqiptarët të Ziadin Selës edhe me Lëvizion Populli, të Skenderi Gjepi, të Arjanit Hoxës dhe PDSS, 17 deputet, BDI dhe 3 deputet vetëm këto partit të tjera Tashkështë, politike? Unë thashë BDI-a e vetëme, si pas anketimeve, i fiton 17 ose 18 deputet po. për momentin. Po, 20 me Dhe 20, 20, një zetë me partnerët e tjera. Me rritja me koalicionimit, do të jemi mbi një zetë. Mbi një zetë, më parë. Apo rrëth një zetë, do thotë dhe jemi të 21-22 deputet, apo mundet edhe njëzet, për shkak se kemi të bëjmë me njësi zjedhore dhe me ligjin e donëtit i cili në zonat të caktuara për shumë pak për shumë pak vota mund të umbet një deputet dhe opozita shqiptare e një orë në opinion si do të jetë me numër një shqifror opozita me numër një shqifror as djetë deputet? as djetë deputet do ju ndëgjojnë opozita opozita e ka drejta në sajtë, bëjë uhum. propagandë dhe kështu me rrafë, unë tregoj që ka thonë sondajët dhe që ka thotë tereni për momentin. Për shembul, aty ku jam unë koordinator, bashkë me zotri Shatirin në zonën 5, opozita përthuaj se e ka të garantuar që nga momentit që flasim se sin, do të ketë 0 deputet. Në njësin, do të ndalim edhe të zona 5. Në njësin, në njësin në mërgjash zjedhore. Uh. Pretendoni që t'i fujtoni zjedhjet parlamentare në njësinë e të zjedhore me bartës ljitës Zotrin Ali Ahmeti? Me siguri që Zotri Ali Ahmeti është lider mm -hmm. i Bashkimin demokratik për integrim, por jo vetëm është lideri gjithë Shqiptarëve të Republikës, më gjithë një soveriut, mm -hmm. edhe për ato qëjetarë të cilët në zjedhjet e fundit nuk e kam përkraur BDI-in, nuk bëndalimet të tjilë a Zotri Ali Ahmeti dhe njëhet për atë në në opinion dhe në njësinë më të madhe zjedhore ku dalin më shumë deputet shqiptarë, gara zëti pri, Zotri ali ahmeti. Pra, në njësi në gjashë zjedhore, vëteja do jetë më e fort. Bartës liste nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe nga koalicioni, nëse tani mua se ka filluar që të formësohet këj koalicion, Bartës liste do jetë Zotri Ali Ahmeti. Zotri Ali Ahmeti do jetë nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Mm -hmm nga ana e opozitës shqiptare, Mesa e di unë është përcaktuar të, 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 të që tjetë dhe Bilal Kasami, po si pas logikës tua i bje që lider në vlenë duhet jetë Bilal Kasami, dhe unë kam dëgjuar deklaratat të ndryshme, veç ati nga zëtri Taravari, i cili thot dhe pretendon që aje u thetë që opozitën në Shqipar. Taravari Shqiptar. thot të vetë që unë usheq me opozitën. Ashtu e ka thamë në fakt më herët, Në po, një emision në Kosovë, Po, me qenë se hikë garës me liderin në Shqiparve, ma qenë një në Veriut, i bje që... Jet Bilal Kasami. I bje që Bilal Kasami këtë rasë, si pas logikës i lënë të e thatë ju. Po, me po, ndo që Bilal Kasami ka tjenë... Po, Bilal Kasami... Ka tjenë sekretar, sekretar shtetëror në Ministrinë e Ekonomisë, zilën mm -hmm. si për momentin e u theqonë. Ka tjenë i nënti i ranguar Mosgabovsha në listën zgjedhore të bashkimit demokratik për integrim në zgjedhjet e vitit 2008 ose 2011 dhe qytetarët e dinë se kushë e zotri Bilal Kasami dhe dalimi është shumë letë të bërë nësë. Omir, e dhe, dhe ju, zotri Bekteshi, atëherë mund për ju pjesë nga një këndë vështrimi një qytetari, se si do të mendon të një qytetari thjeshtë? Në qofë se ju e keni parë, në fakt zoti Kasami që më herët e ka zyrtarizuar këtë kandidatur se e, edhe opozita vlenë se a i do të jetë pikërisht barë të si listës në njësi në gjasë jedhore. Dhe ju e pasë që si shumë të fort të ufriguat nga zoti Kasami me që do të delë zoti Ali Ahmeti pikërishë në këtë njësi? Zoti Ali Ahmeti nga viti 2002 është bartës i bashkimit demokratik për integrim në njësi në zjedhore në nëmërë 6 nuk ka pëse të frigohat bashkimin demokratik për integrim, për kundrazi, zotëri zotri Aliak Meti është duke krijuar frontin evropian që t'i bëj balë vëmërë dhe lësë dhe mës pas 8 majtë në brami kur do të dalin edhe rezultatet duke u bazuar në përsaktimet dhe përntinit cila do t'japim gjatë të fushatës të të rezjede. Në regull, atër të kalem të... As nuk e konsiderojmë si kundështarë, zotëri Bilal Kasamin, shumë si kjerë. Nuk e, nuk e konsideroni, as pa? Po, nuk krasohen. Zotëri Ali Ahmeti lunë Champions League, sa e përket politikë bërjes, Zotri Kasami lunë në lokale dhe për fatë të keqë, për tjetarët e komunës të të tovës, edhe aty ka dështuar përthuaj se për zdo përëntimit cilin e ka vanë. në regull, ajo është qështje tjetër, ndosta e misionet të tëra për të janë analizuar punët të cilët përdojnë në tjetarët e partijëve politike. Për atë është me rëndësi që të pranuen ftesat, e televizioneve të ndryshme, që të ballafaqojmë argumentet, duke u thirrur në premtime konkrete të cilat i kemi dhënë, qofshin për, për zgjedhje lokale apo e, parlamentare të kaluara dhe për realizimin e pothuajtjes. Çdo qytetar, çdo qytetar nga barsit e funksioneve të ndryshme kërkojnë llogaridhënie në përfundim të mandatit të cilin ja kanë besuar. Mos u ikin debatave mm -hmm. për shkak se nuk u asgjë e keqe, për përkundrazi nëse pretendojnë që kanë realizuar atë të cilën e kanë premtuar, atëherë duhet të vinë të pranojnë, të japin llogari dhënje para qytetarëve me fakte konkrete, me argumente dhe në atë mënyrë të kërkojnë edhe besimin e qytetarëve. Si është situata në njësinë e 5 të zgjedhur? e theksohën me herë. Ka, ka gjasa që bartës listën në qofë se shkoni në një koalicion të përbashkët në këtë rast edhe malancën për shqiptarët të ziat i që këta njësit t'i prizë zot i sela? Unë e di se në njësit në zjedhore nëmë gjash, du t'i prizë zotri akmeti, përshka kësë është mm -hmm. lideri dhe i BDI së dhe i shqiptarëve, sa i përket kombinatorikave tjera, me siguri që nga nesërë du t'filojnë edhe të prezentojnë para opinionit, për e theksova edhe më heret, nuk është më rëndësi, rangimin e lisa zjedhore është më rëndësi programa me cilën do të garojmë si front të evropian dhe realizimi i për të njëtës. Pa jeni atër të gatshëm që të jep një bartës liste një partijet tjetër, si që është alanca për shqiptarët vetëm për hirtë të fitores? Nuk është që pse japim apo marrim në diçka. është që e kriimit një fronti ku besimi do merret nga ana e qytetarëve për realizimin e asaj ideje të cilën më vetëm se e prezantojmë pothuajse ka vite të tëra gjithë së bashku. Dhe besoj dhe jam i bindë që nuk do të kishte qenë asnjë farë lloj problemi brenda strukturave të BDI-s që tonë një njësi zgjedhore, mm -hmm. qoftë kjo edhe njësia zgjedhore numër 5, të udhëhiqet nga ndonjëri njëri prej kryetarve të partive politike tjena, të cilë do të tjenë pjesë të frontit të Evropian. Qofte dhe nga Zotëri din sele? Po, nëse zërtarizohet, nëse zërtarizohet koalicionimi me Aleancën për Shqiptare, unë i në këtë ras me Zotëri din sele, unë personalisht nuk do të kisha pasur problem që një sinë zjedhore nëmër 5 ta u autheti zotëri zjadin Sela, apo ndonjë do një përfajcues e lancës për shqiptarët, përshka kësa to në njërë autonome zjedhin përfajcuesit të tyret cilë të tjenë pjesë e listave zjedhore, për pësa jo edhe njësit të tjera. Për mua, personalisht, edhe uh -huh. si antari kryesis qëndrore të bashkimi demokratik për integrin, duke o bazuar edhe nga të dhënat në teren, do të kishtë e qenë me rëndësi që në njësin zjedore nr. 6, aty ku kryesisht garohen partit politike shqiptare për kudere dhe më i mëjmafi dhe putetve, të uthikjen nga partia më e madhe e koalicionit të mundshëm, e cila është Bashkimin Demokratik për Integrim dhe liderit të saj, Zotri Ali Ahmetit. Si keni punët në dërre në njësi nr. 1 zjedore? Tash, unë jam, për shkatë si jam, ashtu jam, shplita të kaunë që nuk ka I njësi zjedhore nëmër 5 dhe kohën më të madhe e kaloj në komunat të cilët gravitojnë kuadrë të sajë zone, për duke marë parasysh që Zotri Grubi është koordinator i njësi zjedhore nëmër 1, besoj që me punët cilën e kemi bërën të kaluar gjithë së bashkë edhe si qeveri, në bashkëpunim edhe me strukturat partijake, besoj që do të shëmën fitore përblishtarë në njësi zjedhore nëmë një. Do e keni më vështirë përshka se ashtu si që më pikërisht pikërisht nga Jozon, doli edhe zëtë rizet me gjithi, nuk është situata si që ka qenë më herët në BDI, ata pretendojnë se ne kemi qajri, ne kemi shumë komunat të shkupit e kështu me rath? Po ta shëtë rizet me gjithi nuk e ka në gjepë qajrin uh -huh. dhe nuk i ka vëtuesit e e qairit të punësuar të ti, apo servil të ti. Edhe të e komunës të qairit, por edhe të gjithë zonë njësi zjedore numër e një, mund të bëjnë krasimin me atë, se shka ka realizuar zotri Izet Meqiti dhe struktura e ti, edhe në komunën e qairit, por edhe përntimit të cilat i kam bajtur sa i përket besimit cilet e kam marë në singlën e Bashkimit demokratik për Integrim. Në zgjedhjet e fundit, zotëri Zot Mejiti ka qenë bartës liste në listën e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe edhe ju si gazetare, edhe qytetarët mund të ndjekin paraqitjet e po të njëjtit në kuadër të kuvendit të Maqedonisë së Veriut. A është interesuar për përcaktimet programore, për premtimet të cilat janë dhënë qytetarëve të kësaj zone apo është marrë me çështje dytësore? partijake të cilët nuk kanë qenë në interes të qëjetarve, për të cilën votën edhe besimin ja kanë dhënë në atë ko bartit, bartit të listët të vashkimin demokrati për rritë e grimës të, të rizët në qitit. E në njësin e dy të zjedhore, kush për flitën dy emra, me ato që kemi ndëgjuar dërri më tani, se do jetë Zotërisa Dola do jetë Skender e Gjepi Zejdi, kush është më i parafer dhe si është situata ndë? Nuk e di listën, në detaje. Si zoti Bekteshi, dhe të shkurt një është të nga vle thanë që javën tjetër do i zyrtarizojmë edhe emrat. Nga nesër, fillon zyrtarizimi i koalicionimeve. Mirë, ju kuptoj se zotë rja me përmbyllem përmbyllem të jakerinat të parë. me siguri që do dalim dhe do të zyrtarizojmë edhe emrat. Por nuk është shumë më rëndësi emri i kandidatit të mundëshëm, sa që është më rëndësi programi me cilën garohet dhe premtimet të cilat u ujepen qytetarve. Dhe duke u thiru në ato premtime, në ato përsaktime programore, qytetarët duhet të vlerësojnë në bastë të programit me cilën garojmë në zjedhje dhe mundësisë realizimit të potënjetit program. Si është situata në tërë, pikërisht në njësi nëmër dybë? Bashkimit Demokratik për Integrim, jo vetëm në blokën shqiptar por në nivel të shtetit, është partia më e konsoliduar, është partia e cila pëthuaj se me vitet të tëra nuk dinë se qka është humbja, dhe tash është e njëta edhe këtë... Nuk e një situatën më ndryshe, Tani? Edhe këtë rath, as pak, më ndryshe, për kundrazi. Nuk i frigoni bashkimit e frontit opozitar Për kundrazi, unë mendoj që bashkimit demokratik për integrim është shliruar nga disa të cilët kanë preteduar që bdi n të ashojnë vetëm si funksion. Dhe jo si mision dhe realizim të premtimeve të cilët kanë dal nga programit të cilët gjithë së bashku e kemi e, premtu dhe e kemi prezidu para qëtave, në atë mënyre dhe kemi kri, e, kërku besimin e tyre. Unë besoj që BDI-a në gjithë një si zgjedhore do të dali fituse edhe atë binshëm, duke filluar nga një si zgjedhore nëmër një, dhere në njësin zidhore nëmër gjashtë, për cilën ne elaboruam mm -hmm. më herët. Mirë po, sija, e, si është situata me e, Lësë dhaman? A do të thotë në këto rast se në qoftë se ju do të shkoni një një koalicion të përbashkët, vetëm me partit politike shqiptare, dhe jo me Lësë dhaman, mund të aqojmë si dështim të këti fronti, fronti europian në fakt, ma të që prezenton edhe Lësë Damanja? Nuk beso që është dështim, përshka këse si pas informacionet cilat unë i kam edhe lësë dëmëja do të kryoj një loj fronti evropian në bloku në politikë Macedonas dhe këtu uhum. nuk kisha dashur ta përja shtë mundësin që përveç partive politike shqiptare edhe në frontin të cilin e uthej bashkimi demokratik për integrim të ketë parti politike nga komunitetet tjera jo Macedonase që i bje se bashkimi demokratik për integrim uhum e zgjeron mundësin e koalicionimit dhe kapacitetit koalicionuas edhe para zgjedhjeve edhe në bas zgjedhjeve me vetëmi në qëllim që të që blokohet pra procesi integrimit të vendit bashkimin e Europian. E, e diasporën, në Bekteshi të përmendim pak, atërë si e i faktin që ka shumë interes të vogël nga diaspora, ma ato që thuhe dheri më tani, që diaspora të votojnë në zgjedhjet e vitit të 2024. Interesi është shumë i vogël. Ka interes të vogël përshka kë procedurave të cilët janë shumë të vështira për të realizuar dhe të votohet në diaspor. U bë një hap pozitiv me bashkimin e zonave zgjedhore në të kaluarën dhe është që është e cilët partit politike duhet të diskutojnë bas këti cikli zgjedhore me të vetëmi qëllim që kë të valetsoj mundësin e votimit edhe për zgjede parlamentare, po pse jo edhe për zgjede e, diasporës po, e për dhe për lokale diasporës edhe shqiptare të diasporës në këtë nësë. Si. E thashtë se është të mm. qështje për cilën duhet partit politike me konsensus të bëjnë ndryshime ligjore, ku do të letësohet procedura dhe mënyra e votimit nga ana e diasporës. E pikëris kur do ndodhë kjo, për shkak se ndoshta jam borç në këtë rast edhe një uh, bashka detarit ton i cili jeton në Bruxelles, ku thuaj se në gjdoj mision më shkruan dhe pyet se uh, kur do mundësot një gjë e tilë që edhe diaspora të votoj pikërisht edhe në zjedjet lokale edhe në ata presidenciale. Do jetë kjo në një ta afert shumë shpejt? është bërë një progres në ndryshimet e ligjit sa i përket procesit së zjedhive me bashkimin në njësive zjedhore, përshka këse njësit zjedhore ishën të ndarura në kontinente, në shtetet e bashkuarat të Amerikës, apo kontinentin duke përshirtu edhe Amerikën Latine, në kontinentin e Evropës dhe në Australi, dhe ta është të gjitha janë të bashkuara në një, ku minimumi i votave uhum. për një deputet në Republikën e Maqedonisë Veriut në zjerë deputetin e diasporës, që është pak vështirë të arritë duke marë parasysh që në filim ka procedura për registrim, për aprovimin e pëtnjitave nga nga Komisionit Tjendrorës Gjedorë, për formulimin e listës, dhe pastaj duhet në për ambasadot që votohet dhe, si që dim, në shtetet të ndryshme, të merë dikurat 5-6 orë, vetëm pse duhet shkësh në ambasadën aty ku e ka Republika e Maqedonisë së Veriut dhe besë jam i bind se kjo do të ndodhi për shkak se edhe diaspora kontribon në edhe në zhvillimin ekonomik të vendit, por edhe në çështje tjera në Maqedoninë e Veriut, dhe ato duhet të hapin në kontributin e tyre sa i përket të zgjedhjes së cilën duhet ta bëjnë gjithë qytetarët. Po, kishte zorrase ka munguar edhe thirrjet në këtë rast nga partitë politike. Keni qenë të mangët në këtë drejtim? Po, nuk besoj që ka munguar thirjet, po duke u thiru në përvojën e të kaluarës, mm. mendoj që partit politike, në këtë rrasë që vetëm bëdeja dhe partit politike, po mm -hmm. në, në përgjësi, ndoshta këtë rrath, duke e ditur që duhet bëhe ndryshime në basë zgjedhjeve, saj përket ligjit për organizimin e, e zgjedhjeve, me ndojnë që nuk është me rëndësi që qëjetarët të vijen para një akti ku më shumë dhëtë kryojt një lojtë të lovije, lodhje për qëjetarët dhe në fund mos ketë rezultat, cilin e thash me heret duhet në dikurat 6.807.000 vota për dal një deputet. Bekteshi, më herë dhe shatë uja përmend, mirë po më kaloi kështu si ide, Ja, do ndimon më shumë ti opozitën shqiptare edhe për, për kraja e vetë vendosjes në këto zgjedje. Ku për her të par, herë të parë, ndoshta më herët e kemi parë që vend vendosje edhe në zgjedjet lokale për krahi i zotë Bilal Kasami, opozitën shqiptare dhe në zgjedjet presidenciale, zotë i në rekon. Mirë po, asë një herë që drejt përse drejti të mërë, mërë pjes pikërish në zgjedjet presidenci, këto, në zgjedjet parlamentare. Do ndimon në këto rast? Apo në besoj ju vetë si e shini? Nuk do t'japi efektet të cilët i presin partitë opozitare, duke marrë parasysh që edhe fizikisht, eksponent të caktuar të, të Levizijës vëndosje, ka marrë pjese në kuadrë të fushatave të cilët janë bërë në Republikën e Maqedonisë së në të kaluarën dhe rezultatin e din uh, po të gjithë, por nuk do të kishtë tjenë mirë, duke marrë parasysh që Levizija vëndosje për momentin është pjesë e qeverisë e Kosovës. U theqë me shtetin e Kosovës, që të përzije në zgjedhjet të shteteve tjera. Bashkimi Demokratik për Integrim në kontinitet e ka thënë që bashkëpunon me institucionet e Kosovës. Dhe në këtë rast, institucionet e Kosovës u thikjen nga eksponent të levizjes vetë vendosin me kreminisë e zotri Albin Kurtin dhe bashkëpunimi do të vazhdoj, ashtu si që kemi pasur edhe në të ardhmen, pavarësisht se cilat të do të jenë vendimet e Zotri Kurti dhe Levizis Vendendose për përfëshirin e tyre në të e Maqedonisë së verjut, por kjo nuk i kontribon në fëqinësi së mirë duke marë parasysh që lejon një shtetë, që edhe shtetet tjera edhe në Maqedonitë së verjut, por edhe në Kosovo, edhe në shtetet e Balkanit për endimore, të kene pra ndërhyrje në proceset zgjëdhore të tyre. E pikërisht në këtë rast, Zotri Bekteshi, a ka mundësi që në fakt të ndikojnë mos marveshjet e Zotit Kurti, të cilët i ka me Washingtonin, edhe atë në raport më opozitën shqiptare me Shëba? Unë nuk i di mardhanjet e Zotri Kurtit me Washingtoni dhe të me bashkimin e Evropian, e vëpjana, të më? është që është e mbrenshme e Kosovës, unë i dëshirë e Kosovës vetëm suksese, dhe gëzohem kërë Kosova përparon, por nuk duhet prishën në asë një lëmë njëre mardhënjet me partnire të unë strategik dhe kontribusit më të mëdhej pas u shtrisë shkrimtare të e, Kosovës, për pavarësin e Kosovës, si letë janë shtetet e bashkuarat të Amerikës, për shkak se edhe Kosova, por edhe shqiptarët në përgjësi partner më serios, më të besueshëm, mm -hmm. se shtetet e bashkuarat të Amerikës nuk kanë. Mirë, zotëri Bekteshi, para spikërisht pas ditë në sotme, në listën e zesë amerikane, hyrën e dhe ishë prokuroria Katica Janeva dhe kandidati presidencial Stef Qajakimovski. Si ju si duke, si e komentoni pra të vëndjën e listën Jam listë vendim të autonome të shteteve të bashkuarët të Amerikës. Po shonë se zjerove të i, njëta. Unë inkurajoj që kjo sa më shumë të kontribojnë në sundimin e ligjit, edhe në Macedonin e Veriut, por edhe në përgjësi në Balkanin përendimor, përshkak se konsideroj që në këtë mënyrë duhet edhe institucionet vendore, marrin masat e dura dhe ti marrin parasysh vendimet të cilet partneri jonë strategik i merë për individ të ndryshëm, duke u bazuar në të dhanat me të cilet ata posedojnë. Dhe prokuroria, gjyqësori, por edhe institucionet tjera, kompetente, duhet që të kërkojnë fakte dhe argumentet nga partneret tanë që të mund të procesohen edhe në kuadrë të Macedonisë së veriut por edhe në kuadrë të shteteve tjera të Balkanit përendimor, përshkak se vetëm në këtë mënyrë mund të arrisim edhe partneritetin me shtetet e bashkurat të Amerikës, por edhe me vepra konkrete të luftojmë korupcionin dhe krimin e organizuar në vend. Mendoni që kjo listë e zezë dhe të zgjerohet për para për Nuk kam dhëna, uh -huh. të shumë i sinqertë, Unë e di që me propozim të Ministrit Punve Tjashme, Zotri Bëjar Osmanin, më vetëm se kemi dërguar në kuvent një liqë sa i përket masrave restriktive, ku për bazë duhet të marrëm edhe vendimet e shteteve të bashkuara të Amerikës dhe shpresoj që deputetit e kuvendit Maqinis Severiu sa më shpejt do të amiratojnë pot njëtin liqë, ku do të mund të të merenë si bas të dhanate e tyre në procesimin në kuadrët e institucioneve në E pikërisht për këtë, para pikërisht në orënën të mbëdhjet pas ju bë publike dhe lista e zes nga ambasadoria Agele, pati reagim nga kandidati presidencial Zoti Jakimovski, i cili thase do të gërkoj edhe pati për këtë që është tje, përshka këse a ju është të parë si një pretendent për të fituar zjedjet presidenciale dhe e jo rastësisht i është të bërë një gjë e gjëhetif. Mendoni që kanë të bëjnë në... Ka të bëjë kjo qështje vetëm për inate politike dhe merat për basë? Nuk besoj, baske, nuk besoj që uh -huh. shtetë si shtetë dhe bashkuar atë Amerikës, cilë është fuqi botërore dhe është shtetë me demokracinë më të zhvilluar në, në glopë merë vendimit të tila vetëm se përndikuar në ndonjë proces zjedhore. Sa e përket të zjedheve presidenciale, unë e di që gjdo kushit cili pretendon që do tjetë në rundin e dytë për kundër kandidat do të kjetë zotri Buja Rosmani, një cili si njët për profesionalizmin e ti, për mardhënjët e mrekulushme edhe me shtetet bashkuarat të Amerikës, edhe me bashkimin Evropian dhe këtë e ka dëshmuar edhe me u thekjen e ose bes, ku për hertë par kishim mundësin që sekretari i shtetit zotri Blinken ta vizitoj në zyrë Ministrin e punveqashme zotëri Bujar Osmani Cili është tashme kandidat për elë president Me që përmendet atëherë kandidaturën e zotit Osmani Atëherë e fatë që e pritni edhe në raundin e dytë Me kë e pritni kunder kandidat? Kush do qoftë, Bujar Osmani në raundin e dytë Do të ketë kapacitetin koalicionues Me që thoni Bujar Osmani maf... sigurisht që nuk do jetë zotit Aravari Atëherë maf... me zonjën Gordana Siljanovskan Apo me Pendarov Si pas mendimit tim Përveç zotri Bejar Osmanit, shansa më të mëdha kanë zotri Pendarovski dhe zonja Gordana Siljanovska Dafkova. Me njërin për këtyre? Me njërin për këtyre. Në regur. Zoti uh, Bekteshi në vazhdimësi për mes komunikatave mirë po edhe në studio televizive, jeni duke alarmuar për skenar rusë edhe atë për të razira politike pas zgjerjeve. Thoni që me këtë rast opozita nuk do i pranoj asë rezultatin e zgjerjeve e kështu me ratë. Nga i keni këto informacion? E kështu, duke marë prasysh që drejtoj Ministrinë e Ekonomisë dhe në kodër Ministrisë e Ekonomisë përfshien shumë sektor, në veçantë i sektorët strategjik të vendis, si që është sektori energetik, por jo vetën, edhe prodhimi i armëve të ndryshme, qofte në vend, apo për transit, import dhe eksport, janë pjesë e portfolios së Ministrisë e Ekonomisë në vendin tonë. Duke mos dhe në informacionet të klasifikuara, du të kisha dashur të ndaj disa dëvëna me cilët janë balfaqore edhe qëjtarët. Uh -huh. Në Maqedoninë e Veriut, për të marëm shembul sektorin energetikë, funizimi me derivatet naftës, me gas naturorë, është bërë kryesisht nga Federata Rusa, me kompani të cilat janë të regjistruara në Macedonin e Vejot. Me zëvenës kërë ministrin e parë zotëri, artan grubin, vetëm se kemi filluar procesin e demonopolizimit të atyre sektoreve, dhe kjo dhe të vazhdoj edhe gjatë mandatit të tashë. Për hertë parë në Macedonin e Vejot, gjatë ti mandati ka ndodhur që kompani jo ruse të fërnizohen vendin me gaz natyror. dhe pëthuaj se as 10% e derivateve të naftës nuk vin nga kompanijët e cilet janë të lidhura me federatën ruse por kryesisht furnizimi bën nga kompani të cilet të, e, janë të bashkimit të Evropian nga Burgasi, apo rafineria Burgasit më pëthuaj se as pak nuk furnizohet Macedonia e Vejut me derivate të naftës nga Gasilsi, me Republikën e Bulgaris, kapaciteti i cili ka tjeni rezervuar nga Gazpromi në këtë rast, po se është shfuqizu komplet dhe për momentin janë rritur kapacitetet dhe të gjitha institucionet publike furnizohen me kapacitetet juruse. Dhe në kriterit e tenderimit, në princip, me propozim të Zavendës Kremenisit për Azotri Grupi, është vendosur që në dërmarit shtetërore dhe institucionet publike si kriter të vendosin edhe originën e produkteve energetike. Dhe këtë e kam bërë edhe në grotore të qytetit të shkupit, ku origina e gazit natyror nuk duhet tjetë rusë. Me të vetëm një qëllim që të rrisim sigurin e furnizimit, por edhe të diversifikuem burimet e furnizimit, me energjenset të dryshme po mir, dhe nyr, nuk nuk nyr, nuk në, opozita, në këtë mënyrë... Këto nuk e thonë në opozita, zotë i Bekteshi. Po Ata thonë që BDI-a është vetë një aparti shqiptare po e cila ka lidhje me satelitët e Rusis në Balkan. Po, tash, të janë fakte mm -hmm. për cilat të flasim. Opozita mund të flasit që ka dojë. Dhe jo të privatizojnë ngrohtore në kuadrët komunës Qairit për të ndryshuar planet urbanistike dhe ngrohtore të shëndrojnë në objekte afariste dhe objekte banimi duke vë ndryshuar planet urbanistike, detale dhe e, generale. Po të merën okay. me qështje strategike se si ta zhvillohen rjetin e ngrohjes për të gjitha banesat kolektive në kuadrë të komunës qajirit. Për informin që e tarve, ngrohtoren, ngrohtoren komunë qajirit është privatizuar dhe për fatë keqë mm -hmm. gjatë e, këti viti, apo në fund viti, kërë dhe do të filloj sezoni jashëm i ngrohjes, do të vendohen në pikpytje funizimi me energjit termike në kuadrët të komunës qajirit për konsumatorët të cilët e shfridzojnë për momentin. Dhe për këtë qëjetare duhet të adin se tendenza kryesore është që aty në dyshoj plani detalë dhe general dhe në vend grotares të ndërtojnë barnesa shumë kache dhe kështu në rathë ato cilët me nduen për interes të qytetarve, e bëjnë të kundërtën thënë, rjetin e distribuimit me energji termike, e zhvillojnë për të përfshi sa më shumë qytetar dhe të vaullin koston qytetarve të cilët për momentin nuk kanë alternativ tjetër përvec se të bëhen grohje me energi elektrike. Po, e mirë, zë Bekteshi, rëbëhet këteshi, atër pëse nuk folët për këto probleme, me që ka njësur, thamë që ka njësur kjo fushat si që duke të para kohë, nuk përshojmë duke folur politikanët të tanë që ofë të opozitës ose opozitës, më së shumë për problemet me të cilët balafaqojnë qytetarët, se si do të arinë dheri të këzgjivja atyre problemeve, mirë po përshojmë gjutë të urejkës, një fjallor dhe një gruës, e kështu me rathë, qëfar sugjerimi keni me që përshojmë për fatë të keqë? Unë në bëjtë që të marim pjesë në debate, që të njëftojnë qëtëarët. Të jenë edhe atë sa më konstruktiv, të për idet me të cilat ne do të garohen për propozimet konkrete dhe kështu me rath. Vada shembulin vetëm të komunës e qajlit dhe nuk të kishë dashur që të humbim kohen edhe me komunat Jemi tjera. Jemi në fund, shkurë të lutan pa. Për në komunën e qajlit, duke marë parasysh edhe masin e për njëtës së komunë, për mu është e pa logikshme që komuna apo pështetit lokal mos bëj tentim për zhvillimin e rjetit të energjisë termike. Por të bëj të kundërtën dhe grotoret të cilët janë aktualisht funksionale, ti shëndroj në banesa banimi apo në mm -hmm. objekte Qajpa. afariste, dhe kjo është ja shdo logike dhe ja shdo interesi të shdo qyetari të komunës qajirët. Dhe zotëri Gani, ju um, mund dali në opinion, dhe debatu edhe me mu për të qështje, unë një bethirje edhe publike, nuk e kam asifarë mm -hmm. problemi, dhe që etarëve va prezentuën faktet, argumentet, por edhe idejt për zhvillim. zhvillin. Zotëri Bekteshi, edhe pse son të ju thira në cilisin mësë shumë ti për të folur për qështje politike, mirë po është domenë se nuk, në fakt nuk mund të qeta në ashkalojët dhe një qështje cilë ishte shumë e për në opinion, lidhur me fabrikën e go. Zotri Bekteshi, atër, pëse nuk bëhet, qëfar ndodhi një sjarim të shkurtër të ratër për opinioni? Shumë shkurë të. Mm -hmm. Kompania Next EGO go, me zyrat kryesore në ahen të Gjermanis, ka falimentu dhe duke u bazuar në Ligjet e Republikës e Macedonisë së Veriutë, kompanitë të cilët falimentojnë qoftë në Macedoni, apo jashtë Macedoni së veliu, nuk kanë drejtë të shfridzojnë dim shtetërore nga në e shtetit, mm -hmm. për të siguruar qëjetarët që mjetet të cilët jepen nga në e bugjetit, nuk do të uh, kishin mundësi të keqë përdore. A ka mundësi që akoma pa filluar të shkojnë në falimentin? Sa i përket, ka mundësi, mm -hmm. përshkak se uh, kompania Next Ego uh, kryesisht ka operuar në të Gjermanisë dhe projektit cilin e kishin të para parë që të ndodhi në zonën e lirë ekonomikët të të tovës, është shtes e projektit të, të cilin e kam pasur dëri dje në, në Gjermani. Do thot Ajo kjo që nuk janë qesh... bërë mirë logarit? Nuk është të qështje... Qofte dhe nga pronarët, nështë... nga... Ajo është qështje më e tyre dhe se përket politikave të më të kompanisë. Për ne, është me interes që subvencionet nga anë e shtetit, nuk, nuk janë dhanë, 0 euro, 0 cent, e, ka marrë next i dhe në këtë mënyrë nuk është kështë përdojnë bugjeti i tjetarve, përshka kësa të janë mjetët të tjetarve, dhe po të njëtat mjetët do të përdojnë për projekte tjera të cilët do të realizohen në një të arme shumë të afrët. Dhe në këtë rast ju largonin nga përgjithsia, apo? Ne tregojmë ato të cilat janë në kuadrët kompetencave tona uh -huh. dhe obligimeve si bartës të funksioneve të ndryshme, duke përfshirtu edhe direktorin e zonave të lira ekonomike, të cilët kanë tjenë shumë të kujdeshëm me mënyrën e pagesave të cilët është dashur të bëjnë, duke u thirur në realizim të projektit që pastaj bëjnë pagesat e subvencionimit të para para në kontratën për dimë shtetërore. Në regull dhe kresisht për fundë zëtri Bekteshi, qmimët uh, e garantuara, s'ka doja fati do ketë rritje të qmimëve, përshka kështë si kemi parë qytetarët uh, thonë, ankojën, në vazhdimësi, jemi në muajnë Ramazanit, thonë që kanë hipur qmimët difisht e këshumërat. Si tes, do jetë situata në tëre? Nuk kështë rritje të qmimëve të, të produkteve ushqimore dhe ato uh, bujësore, për kundë razi, më vetëm së shmiratuar e ligjiri për uh, uh, praktika jo jofer në sektorin e trektis, gjatë javë sa ashme, Ministria Ekonomisë do të prezentuaj edhe listën e produkteve të cilë do t'jem pies e pot të liqë, ku marja nuk duhet të te kaloj edhe të për t e produktit nga qmimi prodhues dhe në qmimi në cili qëtarët e blejnë kuadrë të supermarketeve, do t'jenë dikur rrëth 2500 produkte. Kretësisht mm -hmm. ushqimore? Dhe ushqimore dhe bujtësore. Mm -hmm dhe produktet e ushqimeve basë do të jenë përtuaj se 100% të tërat, dhe tash më vetëm së është dërzuar lisa preliminare e, dhe është ndarë me odate ekonomike që të japin edhe sugjerimet e tyre me organizatën e konsumatorve që edhe ato të kontribuojnë në përpilimin e listës dhe në fundjavës pres që të kemi draftin final dhe Dështoni numërin e inspektoreve në për të për të mbiqyru të... Gjatë javës ashme, me siguri që do të bëhet publike për gjithë qëtëarët. Zëtër Bektesi, falem deri cunë për bonë, qënda. Ishte kënësi. Falem deri. Dëri shikues të ndëruar, ishte e tëra për këtë emision, ju falem për vëmendje, miro pafse.